Një injeksion që aplikohet me dy doza në vit për të parandaluar HIV-in mund të ndryshojë në mënyrë dramatike rrjedhën e një epidemie që ka çuar në vdekjen e më shumë se 40 milion njerëzve që nga viti 1980, lajmi historik u bë publik në Kongresin e AIDS-it që u mbajt në Mënisë së Fundmi, ku injeksionet e kryera në mbi 5000 gra e vajza të moshës 16 deri në 25 vjeç që jetonin në Afrikë dhe Ugandë rezultuan 100% efektive në parandalimin e transmetimeve të reja të HIV-it. Konkretisht bëhet fjalë për aplikimin e një injeksioni që kryhet dy herë në vit me një nga barnat antiretrovirale dhe fal kësaj të gjitha ato persona që kanë marrë këtë pavarësisht ekspozimit të tyre nuk janë infektuar nga virusi HIV krahasuar me grupet e tjera të kontrollit që përdornin ilaçe të tjera. Skema parandaluese para ekspozimit ose PrEP, siç njihet ndryshe, ka disa vite që qarkullon në botë në formën e tabletave, por ndryshe nga këto të cilat edhe mund të neglizhoheshin nga përdorimi i përditshëm, injeksioni me dy doza në vit sjell akses më të madh dhe siguri më të lartë për shkak të formulës së fuqishme që ai izotron në parandalim. Kjo mënyrë dhe rrëdhënie me dy herë në vit me injeksion e rrit aksesin, e rrit mundësinë e bërjes, por nga ana tjetër dhe vetë ilaçi që përdoret është i tillë që është shumë i fuqishëm, pra shumë i efektshëm. Pra ky konsiderohet si një lajm i ditës. Por a mund të rriten sjelljet e rrezikshme seksuale nga ky injeksion? Në parim po, e rrit riskun, sepse presupozohet që personi që merr PrEP nuk mbrohet nga infeksionet e tjera seksualisht transmetueshme. Pra nuk aplikon metoda të tjera të mbrojtjes, siç mund të jetë përdorimi i prezervativit, i kondomit. Për këtë arsye ekziston risku që të ekspozohesh nga infeksioneve të tjera seksualisht transmetueshme dhe kjo është parë edhe në praktikë që te këto persona është rritur risku i sifilizit apo i STV-ve të tjera. Për këtë arsye shkencëtarët kanë ridizenjuar këtë protokollin e PrEP-it dhe kanë futur përveç antiretroviralit dhe aplikimin e një antibiotiku siç është doksiciklina për të ulur rrezikun e transmetimit të infeksioneve bakteriale. Ajo që e bën të vështirë këtë risi për të shtënë në dorë nga masa janë kostot e larta. Skema për të mjekuar një person për një vit mund të shkojë mbi 40.000 dollar, është një shifër shumë e lartë për ekonomi jo të zhvilluara. Injeksioni është ende në fazë studimi për meshkujt dhe pritet të aprovohet si metoda aplikimi të profilaksis para ekspozimit.